Andra, disë jam muhabeti. A ti ku është problemi jot, duhet me qenë në qe. Edhe që është e bane ti me Florentin, që ja le Rinesas Florentin, është po ta le edhe ona. Po mi pra edhe ona po ta le këte. Unë ja lash të unë jam... Po ti shoko! Njëri, a e kupto që e duke fole, apo jo se të rëkullëcas një pesë që fëtyrë zbën sy zidza. Të bën sy zidza, po maja të goj, e nërë më mirë mua betë, se nuk ka për të le vërdet. More vesh, për mu nuk fole do ti se s'jam prona jo ta. A more vesh mërë. Po Elizabeta, po ty po t'kaloj barë dhe ty t'shkëll qenjë sy të Elizabet. Më them në e lafë që s'duhet, s'mi interesa barë dhe asë një tjetër këto. Bardhi, bardhi, bardhi. Aty të kanë gjallë ty. Pa me dhe ata një ka përqim më mu. Seriozisht, nuk e di qa njëri jo. Qështë më kanë lodhë muve. Le, kjo ka dhonë, ka u kry më me bordhën. Po pëse përmend personin më fjarë. Po normalë pra se i shkëllqenjë sy të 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 është e drejta vetë. Se vla, ti e da më dhunë, vla, me zorë. Ty të shkëllqenë sytë për na i famën kur djenë. Hajtë, letë vjenë mas nesëm në një. Vazhdo, vazhdo. Letë vjenë mas nesëm në qikë. Për zotin, vdekt familje se po betoj familje. Për zotin e mas ka gjo, ma... Ja, zdi që të betoj më shumë, se zdu të betoj shumë gjojna për i fejme. Po, Andrija, më rësko për qëmë për topë që e të thonë? Me vërtet mund të kemi gjelozi ditët e pare se e kam pasdash, po për më shumë pas e arroja në përtonë. Së është të pëlqyjë mërë Andreja këto? Jo, për ko diti, ti se di hiqë, o të takë. Kërë tha, tani, si që ishe me bardi. Jo, jo, kërë tha, a do mlesh muve, tha. Tasha, du të menaj gjithë serios me pula, kërë a mësë me puna a i gore asë një? Jo, a i gare, unë ja thash, le të vazhdoj, qofë se dëmë. Po s'po dëmë mërë njerës dëmë edhe qika nuk dëmë mërë qika ka kalzu qistë. E dëmë qika, se tha qika. Po me diti qa du, unë t'i s'fol heq. Mje. Vazhdoj. Nga unë një e lirë, që sot e tutje, kam shumë sërzish për zotin. Po desh me më thomi më gjesë më mëroma për shëndete, okej, po s'desh. A di që të fjollë? Ma e men. Jo, që ke fjollë është dikon e... 30 herë që këmë një që i ke thonë. Tani nuk ka moca, ke 30 a vërteta. Ja da të shikosh në jesë. Leo, së e ke një të stjollë? Leo në Leo, së të të flasi Leo, se Leo kam të rezi. O Leo, pëse u zjove t'je Leo? A jam fik dritën dhomë? Motë. O Leo, jam fikin? Me dorë në kësajtë puvëllë. O ca, ke disim vjen muve për shemull, ke këto këmëtarë që theti. Mu vjen për shemë ke këto që... Qim pëlqen ti për shemë? Ashtë aja Rida më Fidani, mu pëlqen shumë. U si në gjë buru në dikën e në gjë. Rida më Fidani nga Kosovë, vajnë ato. Jo, lo, unë e në gjë. E në gjë, si në mbla Salijën, apre më qiqen, lopin. Po. Bërë me të pyjtë, dishka? Po. Po është një zëta më kalëzën e sinqerit. Nuk e di, vajtë qa pyjtë me specë, ose mund të edhe mund të e përgjigjen. A besën në zët? Po, përgjigju. Po të ashe, për që aspekti po thuk të? Që shmonë jam ka da bëj pyti, a besën në zëti 100%? Po, besoj. Besën? Po. A i ke frikë? Zotin, a i ke frikë të? Frikë? Po, veç atë e kam frikën. Veç atë? Po. Shumë? Tani, shumë, apo pak, ka te di unë. Ti për që pa bërë këtë pyti? Jo, se para 2 minuta, o tha për Zotin si flasë mo, të ashtë të këshyri sa për mojë. Jo, jo, si flasë mo, muabetin, a, Leo, që jeti, Leo, ti unë kuptoj shkëpinë. U bënë bëzë zotin që e pote për që ta? Apo s'munë është me bëzë zotin? Po s'munëm me folë me ty fare.